Quindi tu per la Quindi Gamer, Mr. The Game, Cost TV, Unio Mezzi, Io mi stube, Minecrafter, HD, Isola na chat, ne lui, Mir, diçka na gjon. Heke se dorë, heke. S'po du, me mesi njëm. Hajde, edhe një lutarët për Anisi, me një herë, që Anisi. Me mjep gola qëtu, mos më dërzo. S'kena mjep shok, s'kena mjep do gola. First touch! Kuku, qështë bam. O, vërë ma... Bam. Veç më sileni. E largova topin tash. Ma vële me qatë boost, bre. E mora boostin. O! Cristiano Ronaldo! Hajde, hajde, jepeni. Ja, ma bre! Ma bre, shumë e kini shty onash. Pu! Kuku që e kone. E, pu, pu. Tash ko me dalë pu, pu. Ka qaj top? O, mo, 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 mo! Ka qaj top se une duhet mi e... Ku... Kështu e jepe i. Hajtë rëshin e ako skor! Pu! Bravo! Yes! Yes! A kama danë sërë... A zhetë nuk e di që shë gjepa? Jo, e po mjepë, që, që, që... Që, që ki prej? Më në mitove jo, yes! Aaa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 a
shumë. O, ta ma këtë bost. Nje, prisha e. Që? A do të une me jep një gol, që tu, a veç me jalon Hamzës me jep gola. Që po vinë si raket, që tu. Mo, për që ka po këta? Jo! Mo! Aja, ja, s'ke, s'ka kjo. Bra. Ha ha ha, që e ngura njën. Bravo, bravo, veç ka dole. Veç lema... Ko je, ko është të api? Qa, što i blokova? Mo, që që? Mo, jo, jo. Mo! Mo, bre, që që ka një jak palit, a më se ki prekti, ja? Jo. Jo, ja kjo e paska e rëj. Që kur kur se ka prek e? Që që ka e? Që një kohë të kohë të... E, ka jep një. Sko dhe ajpë, në kom jep një gol. Hmm? E kom jep një gol. Që e ki jep një gol. Fito lojen. E pëse me fitu më këndel të andin. O, me si, po, po, të. Ajde. Po, bre, që është se kom kopa. O, jo, 2-0, jo, 2-0, li. Kuku. Une e pata fojnë këtu e. Une e pata qëre. Qështë e jepin pa lidhje, more. Ate që duhet me lesë këtë specialitetin tem. 3-0. Qa ashtu që? 3-0 nesër. Hajde me ci. Hajde, jepi të kush, Bravo, mua mëre, qëre qëfar ljope, ljope, gjallë, kush o kjo me neve, mëre? Une e ka. Jo, bre. Jo, kjo gjithë, jo! Aji, bre, burë, që shë nga u. Aji, që, aji nga gotë, ati jo, ati fitoj. Ik, bre, po më bëtë nervoz. Që jo një ka jep, pu! Më kara me lujtë me thmi e, ku. Me këtë fëmi këto, unë me mu jo, se unë jam i që... Kuuu, i kam që... A mu... Qere që ka bënë ljopa? Ky joni. Ko të opi? Hade... Kuuu... Shti në mëre? Ku? Hajde, se veç une duhet me jep gola shtu. Hajde, që e dikujna? Që e? Që ma mure e?
Ча još. Чајо, што да и минут. Уди топ. Ни минут, чеки на Чајо. Едритова. Ајде таш ти љопе. Чашту. Ајде таш ти ќе што ќе. Јес! Чоре чвар голе ко мија. Веќе чоре. Веќе чоре. Чао, како најки на ме в ту, бре. Е, Диего, па чуј на препак. Ку. Еле не ар дут мејат мија. Еле дю, еле дю. Еле не ар тана пар дютен кширим. Kočvar v mien kaštije! Kime neve... Hinjak što to opet. No, bravo. Mamo reću kjoj oni opet sušti. Čekate, čekate. Čiši. Prepak je kjoj oni. Kof normal će kjoj oni. Krist! Kuku, sajere maka hek topin kjoj. Ajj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 j
Frye. Kur topi? Frye. Kur topi? Qen golo topi, golo topi. Qajo bre? Golo topi, qysh kur topi? Golo është, yes. Me nxirë une që t'loj, hadhe dhe një gol t'jo jepi për 30 sekunda, shprej. Une. Ku qen nga baj? Ju mos më jepi të t'aleve. Oh, bravo, heke. Hadhe. Hadhe jepeni. Jepe mre. Ku? Mos me dit kush me prekej. Mabri mos e lani. Bravo, e largova. Ju në të më largu mu se rizik. Hade. Puuu. A, se kopi. Hade, epe. Ku, overtime. Hade, inshallah, epe me. Overtime, hade. Hade, ati mujm. Hade meci. Ajde Messi, nxire lojen, myti njerëz, myti, shkatroj. Kush është kampion këtu? Unë. Ta shifti këti, sa kjo e ka nxirë lojen. Këce? Po e ditë jam! Po këqere kush është i pari? Qere? Oh, je. Yeah. Se? Je. Prek e ti? Skom qka me prek, bur, qëreni veç këto sende. Shok, e kini pa edhe vetë qështë duhet me nëzirë lojen, plus që më lëtë shumë se i kësha e pel një 250 gola. E që ki jo një sa... Qka? Sa? Gjusë e pak. Po kjoj dëpë, më veç t'i shkon edhe dikosh, sa me nejtë, në gol i shkon maj mirë. E jo kështu, a t'ka pëlqy që kjo loja? Po. A? Po. A t'ka pëllqy që shiko mujt? Po mas t'kisha po as ty s'kishi mujt me mujt, se t'i e ki jep një gol, a? Shiko me jep dy! E, skader, e ronat, ju kisha lut qëre, kështu, dur, që t'i da t'i qështu? Që kjo video, mi bo 700 lajka, ju që e këshirni. Edhe, kure qesë në Facebook, mi bo 30 share, që? Nëse i bon 700 lajka kjo video, na do na me vazhdu me bo që si loj në halo, apo? Po. Se në të mira po na pëlqen, edhe normal duhet me vazhdu me punu me ndrejsh video të unë në qanel edhe të Hamza. Po, të po, kinka vetë këto. Edhe mi ahin një shplo. Hamza e ka fitu lojen. Më kanë bo nervoz në fillim, u bo në nervoz, se mështë t'isha bo nervoz, ma shumë gola kisha e. Qkaj, fëll. Fali dhe kje e pa në tri gola. Tash kishim hup, mështë t'isha konu në aty neki. Para më t'isha lujt online, mështë t'isha konu në ti, na kishim hup. Kishim këtu. Kush e kishim jep 4 gola? Ume. Ti, apë se zë jepe. S'mujte me mbri.
A smujtë me mbëri, do shme mujtë me mbëri për 5 minuta, me jetë 4 gola. A je Batman a si e? Si jam. Si e, po normal, se ti shakon Batman, ki shë epë qëtu gola.